Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Ermal Fejzullahu është një nga kolozët e skenës shqiptare. Në gati 20 vite karriera i ka dhuruar publiku shqiptar një sërhitesh që edhe sot këndon me zëtë lartë. Si radhëherë së fundmi, këngëtari ka realizuar një intervistë ku ka rrëfyer disa momente të rëndësishme nga jeta e tij profesionale dhe personale. Një artist me kaq shumë vite karrierë mbi supe, me siguri ka hasur dhe vështirësi të shumta gjatë rrugëtimit të tij, teksa po tregonte pikërisht mbi momente sfiduese, ai rrëfejo dhe luftën me ankthin. Nuk është e lehtë asgjë. Njerëzit shohin këtë ditë ku je, por askush nuk e bën llogarit këto 19 vite sa vështirësi ka pasur që të arrish të jesh një artist i rregullt dhe me pas peshë në punën që bën. Ka pasur momente shumë të vështira, po unë nisem në atë që njeriu është i bërë për sfida, edhe sa shumë momente të vështira të bëjnë më të fortë dhe të përgjeshëm dhe je më i suksesshëm. Në një kohë kam pasur një ngarkesë psikologjike, më është krijuar një lloj ankthi, çrregullim paniku, më kanë konstatuar më pas. Kam qenë te psikologu dhe psikologu është për njerëzit. Në fillim nuk kam ditur çfarë problemi kam. Kam menduar se kam probleme moshkrit. Më duket sikur më merre fryma, më shpreh këngëtari.